Ndodhë që në programe televizive, sidomos në reality ose të themi programe të cilat mbledhin disa njerëz të ndryshëm, njerëz dhe konkurrent mes tyre, të lindin edhe miqësi, po themi për shembull Iliri me Sabianin. Kjo ishte sa për shaka në fakt, sepse personazhet që kanë ardhur këtu në studion ton janë dy vajza shumë të bukura, blogere të cilët janë takuar së bashku për herë të parë në një emision televiziv. Megjithatë kjo nuk i pengoi as pak që jo vetëm të bëheshin mikesha dhe mos ndiheshin fare konkurrente, por edhe pas përfundimit të këtij spektakli, të këtij show të vazhdonin të mbeteshin mikesha. Dhe kam kënaqësin të kem të ftuara në studion ton, ato janë Alda Mehmetaj dhe Dezi Lami. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Që keni veshur kështu, jeni kombinuar. E keni bërë më fjallë, si gjithmonë. Si gjithmonë. Po. Në fakt, kur vjetë brënda, që po vjetit në studio, këtë e ditha nuk janë motra, keni marrë shumë hije me njëra tjetër. Po, është vërtet. Unë duar shumë që ta tregoni këtë historinë tuaj të shoqërisë, sepse është shumë e bukur se është krijuar kjo ide sikur mes vajzave ka shumë rivalitet, sikur nuk duhemi. Në fakt jo, ndodhe kundërta, edhe unë kam vënë re këtë tek ju të dyja. Kur e keni parë njëra tjetrën, si ishte ky raporti mes juaj? Si u afluat? Keni qenë konkurrente? Më tregoni të gjitha nga pak. Ne në fakt njiheshim para programit Style Stars, aty jemi njohur pastaj kështu live. Se njiheshim në Instagram. Bëret like njëra tjetrës. Po, kombinimet. Ne komunikonim vazhdimisht nëpërmjet Instagramit, por atje ku jemi njohur dhe që u lidhëm më shumë bashkë, normal që është programi, atje u lidhëm. Qështë e vërteta, këto lloj shoqërisht më shumë ose më saktë kupton kur ka një garë ose një qasi vështirë, aty kupton se është e duhura apo jo. Dhe unë në atë periudhë isha në një vështirësi shumë të madhe, kisha shumë le të themi kundër, po. Qështë e vërteta gjithi kisha kundër aty. Dhe kur erdhi Dezi, sikur u ngroha pak, përveç faktit që ne njiheshim më përpara virtualisht, nuk është se ishim takuar, ta kemi parë ka qenë po aty të Style Star Show, por që si kur ngroha pak, kemi paka shumë të njëjtin vibe, jemi familjare, pëlqejmë paka shumë të njëjtin stil dhe aty ngroha dhe treguam paka shumë se që është shoqëria në një garë. Po në stil, keni një gjashmëri se mua më duke si kur herë pasër, po të shkosh në Instagramin tuaj, keni? Kemi shumë, madje na vjen në duke të gjithë që, ose nga trojnë foto, dhe më thënë, mendova se e Alda ose Daisy, po është vërtet. Plus që nuk e di pse rastësis, ja si sot, ju betohem, ishte pa plan fare që kemi ardhë bardhezi, gjithmonë, asë një nuk kemi plan se së do vishem, dhe kur ta kohemi, qëllon që jemi në të njëta në gjyra, në të njëta. Është një vajbi të njëtë që me sa duke t'ju ka lidhur edhe në spektakl me njëra tjetërën. Po, është e vështirë ishte të ishit edhe mikesha dhe konkurente në të njëjtën kohë, sepse ndërkohë kishit edhe vajzat të tjera, të cilat ishin në pjesë e spektaklit dhe sigurisht nga ndonjëherë kur ti favorizon dikë ose kur i rip është gjithmonë paraqykohet, shifet si një lloj klani, suporti. Jo, për mendimin tim çdo gjë shikohet edhe nga publiku dhe nga konkurrentët. Nuk është të thonë që je në një konkurs dhe detyrimisht duhet të zihesh ose duhet mos ta mbështesësh ato që ke përballë. Por e kundërta, nëse ti mbështet dikë, kuptohesh dhe forcohesh akoma më shumë dhe ashtu bëri edhe Daisy. Do të thonë që kur hyri ishte mbështetëse, pavarësisht se unë isha në fillim, e kupton? Do të thonë që në fillimet e Style Star Show, Daisy erdhi pothuajse në fund, edhe disi unë isha disi në avantazh, gjaj isha njohur me publikun, Daisy erdhi më mbrapa gjë që e penalizoi, që kishte garipi shoqërisë me motor. Dy pyetje për motorin. Disa foto tuaja. Ishte shumë interesante. Ti qen ke sherri në shoqëri? Nuk është jam sherri, thjesht më pëlqen shumë motorrat, edhe kur ka ardhur Alda në Shkodër, kam bërë një xhiro me motor dhe thjesht bërëm dhe një foto aty dhe po shumë e bukur se deshi jeton në Shkodër, ai jeton në Durrës. Po. Premtimi gjithë jetës time ka qenë që mos hypja kurrë në motor, Daisy-n bëri, ku ishte xhiro më e bukur që kisha bërë ndonjëherë. Edhe në Shkodër. Po, në Shkodër, do të thonë ja vlejti gjithë xhiro. Në fakt të dy ajo që mua më bën shumë përshtypje është edhe bashorët e tashmë i keni shok. Pra ju bëni pushime familjare, nuk është se ikni vetëm ju të dyja dhe lini bashortët me fëmijët në shtëpi, por shkojnë gjithë bashkë. Kjo shumë e bukur. Do ajo gjë. Sigur janë gratë, jo, është energjia që mblidhet nga të katërt.
për shembull. Pavarësisht se kohët e fundit, që është vërteta, kemi qenë të dyja me projektet tona shumë të ngarkuara. Me ziu bëm bashkë edhe vërtet. Po. Dhe vërtet ka qenë e pamundur disi të jem afër familjes, jo më të bashkoheshim, por kur kemi patur raste patjetër që jemi mbledhur, kemi kaluar pushime ose kohë shumë bukura bashkë. Plus që na penalizon pak distanca. Se jam e sigur, po t'ishim diku më afër, do ishim shumë të lidhura, do bëheshim shumë shpesh që të dilnim, të kalonim më shumë kohë bashkë, po që të bëjmë se unë në Shkodër, Alda në Durrës, është distanca që... Ti nuk e fare aksent shkodran, nga je, në fakt të tesë. Shkodrani jam, po jam rritur në Greqi dhe prandaj dhe theksi. A, dhe ka këtë theksi në kështë, si kur jenë nga ju. Ju është pyrë veshim duket edhe nga Luizi Big Brother që gjithë mundohen të gjojnë shkodranë se të amam populore, kështu. Shiko, një gjithë tjetër shumë interesantë është Alda ka një linjë në sajtë të veshjeve, dhe tashmë ka bërë dhe një linjë për fëmi, që që dua të flasim pak edhe për të si lindi ideja, ndërkohë që Dezi ka biznes me veshje, por që nuk është e i stilon ajo. Kështë edhe këtu keni të përbashkë. Po, është të vërtet. Më thënë, gjë që nga lidhë mua dhe Dezi në është fashion. Edhe gjithashtu gjë që nga lidhë në Stylestar, ishte fashion oversize në këtë rast, që kishim të njëti në stil paka shumë. Ideja ka lindur normalisht gjatë Stylestar show. Aty kuptova që jo se nuk e ndjeja ose nuk e dija më për para, po aty kuptova dhe i vura vullen ndjesive të mija dhe stilit. U pëlqeva shumë, publiku e përqafoj direkt stilin tim, kisha shumë bështetëse, dhe aty fillova të kryoj diçka me mendjen time, po sikur të ishte mundur diçka e tilë, avash avash dhe i sa ajo u bë realitet, dhe normalisht kisha një bështetje shumë të madhe nga publiku, dhe jam shumë e lumtur për këtu ku jam sot. Gjaka pun kam bërë, sigurisht, dhe shumë vështirë, si do më. Realizove e ndrë të tënde. Nësh me tuta, me kostume... është casual, do më thonë gjërat për diqme. Filon, sportivet, kostumet janë ato që pëlqenë më shumë, duke qënë se njerëzit i përdojnë shumë, në basë pandemisë e mbrapa, por që është të vërtejta, ka dhe kostume serioze, gjaketa, po. Dhe i kam bërë gogja koleksione, djerë shumë shpesh, koleksionet e reja, pastaj u pasua dhe me Roa Kids që do thotë një veshje, një brend i ri për fëmi, gjë që unë ndjeja munges në tregun ton, për Roin, pra për djalin tim, dhe aty fillova gjithashtu të mendoj po sikur të bëj diçka dedikuar fëmijëve dhe nuk e dija kur se si që do kishte një lloj emocionit të tjelë të punoja për fëmi. Nuk e... Gjithë pjesën e dizajnit e bën vetë, pra çdo gjë e... apo ke të ndërtuar ndrysha? Kam dizajner, kam stiliste, modeliste, çdo gjë çfarë mund të ketë një kompani e tillë, kam arritur ta krijoj. Pra kam ndihmë të mëdha, por ideja dhe çdo gjë fillimisht kreativi vjen nga ty dhe pastaj zbatohet nga këta njerëzit e tjerë. Ai është fizik apo funksionon online linja jote? Kam një studio ku është gjithashtu në Durrës, për gjithë goca që kanë dëshirë, kanë patur dëshirë, kanë ardhur edhe nga Tirana, kryesisht në fundjavë e kanë më të thjeshtë për të lëvizur. Dhe aty është një pak a shumë një studio që mund vish, ti shikosh, ti provosh, por dyqan fizik akoma jam. Për një lloj atelier, të thënë, kështu një atelier. Okej. Është diçka e madhe për, domethënë unë e mendoj të madhe, të kemi dyqan. Dhe ti të pëlqen veshja atë? Patjetër. Sa tag i ke bërë në Instagram? Sa që udhëtoj. I kontaktoj Aldës, marr ndonjë gjë, ndonjë kostum të ri që kanë dhënë nga koleksioneri dhe gjithmonë sidomos kemi të njëjtën stil dhe përshtatëm direkt me çdo gjë që krijon Alda. Po ti vetë e kënaqur me biznesin, sepse vetë i shkon dhe i zgjedh vetë praktikisht. Është një gjë që e bën me qef? Patjetër. Tani bëjmë për një muaj bëjmë 10 vite me biznesin. Si fillim ka qenë shumë e vështirë, se atëherë nuk funksiononte dhe shitja online. Instagrami nuk ishte siç është tani. Ka qenë shumë e vështirë në fillim që të krijoja atë klientelën dhe kështu, po vit pas viti, shqyrë zotja rrita që ku doja. Po kje puna e blogere sa kohë ju merë, pra të ndërtoni këtë profilin që të ditë për dhe një ide, fashion, kemi thënë dhe kemi parë gjithmonë rastin e Kiara Ferranjit që ka ndikuar botën, po kemi dhe shumë rastit dhe në Shqipëri vajzash të cilat janë vërtet shumë aktive. Juve sa ju ha kohë, si mere një seriosisht, apo e keni vënë vete në funksion të bizneseve tuaj? Të pak të nga unë që është e vërteta duket si kur merem shumë, po nuk është e merem shumë. Gjash bërë e përdiqme dhe kemi bërë disa vite që tashmë na duket shumë e thjesht për ta bërë na
vi natyrshëm, nuk është se merremi shumë kohë për të arritur atë. E arrim normalisht, domethënë, është bër thjesht linjë, po rutinë, ecën vetë, domethënë. Nuk është se merremi, kalojmë një javë që të përgatisim, të paktën flas për mua, të përgatis një fit kuruar, content. Por, normalisht, kur ka bashkëpunime, duhet me nduar pak më gjatë. Sepse ato janë fushata, të themi. Janë fushata, po. Bashkëpunimet janë ato që ngrejnë. Ato të marrin kohë pak më shumë. Si duket në qytete të vogla pjesa e blogërimit? Ju bën të famshme, njerëzit ju njohin, a ka në një lloj ndjesie për ju, për shkak se si t'jeni vajzat famshme, si tani edhe pjesës e show, të spektakleve. Si është në këto qytete? Për shkak Shkodra mbahet se ka shumë stil dhe shkodranët janë shumë shqimtar kur vjen puna për të veshur. Po, është vërtet. Në fakt e vetmja gjë që më penalizon mua pak në Shkodër vendet, se nuk kemi shumë vende për të bërë foto, ato pak që kemi i kam zauruar. Po të gjitha. Kështu që gjithmonë kur lëviz, po, gjithmonë kur lëviz, vetëm prandaj kënaqem se ka vende të reja ku mund të publikoj foto dhe veshjet e mia të reja. Po, si që tha, sidomos Tirana, për shumë sot që erdha, në Azuri Ersira, nuk bëjmë do të foto. Po, në Durrës? Që është vërteta ndodhë që kur jenë në një qytet, do më thënë, pak më të vogël se Tirana, ku do që shkonë në bank, në supermarket, në farmaci, ku do, ka njerës që të njojnë, edhe shprejnë dashurin, se është vend pak më i vogël, në base edhe në Tiranë, me karastisur, ku do që shkoj, po jo njësoj se si ndodhë në Shkodër, ose në Durrës, është vend pak më i vogël. Më falë. Gjëja më interesante dhe bukur më ndodh kur shkoj jashtë shtetit, aty ku nuk e pret fare, thua nuk njoh asnjëri, po shkoj në Greqi, kuptojmë që në Greqi të njohë, thua. Po, më ka ndodhur dhe në kudo ka shumë shqiptar. Po, më ka ndodhur dhe në Milano, më ka ndodhur dhe në Turqi, në Istanbul. Dhe sidomos po, aty ku nuk e pret fare nga Instagrami, nga YouTube-i. Po, sepse keni dhe vlogje tu, dhe kjo shumë rëndësishme. Sa kohë i kushtoni, ju marrin kohë ato, a ju pëlqenë, dhe më thëmë, i kushtoni më shumë kohë YouTube-it apo Instagram-et? Blogu është ka qenë një trend dhe shumë. Një mix, do më thënë, unë jam gjatë gjithë kohës që merëm gjitha gjërat një kohësisht dhe disisht e pa mundur të fokusohem 50 ose 100% të njëra. Unë mendoj se 30 të se cila përqind përkushtohem, realisht se kam dhe bizneset, kompanijë dhe më thënë duan një kohë shumë të gjatë që unë ti përkushtohem. Plus aty është investimi akoma më i madh se sa një kamerë ose YouTube ose Instagrami. Megjithatë ju e kam të pamundur. Pra e kuptua që reklama është e shëshet. Po gjithsesi unë sido si tjetë nuk do ta lek këtë gjën se nga aty dola dhe është gjëna që mund t'i bie të ti le ato ndjeksat pas dore, sa shu duket, sikur i le pas dore kur ti e merr çfarë dëshë dhe okay, po vazhdoj diçka tjetër. Është diçka që më vjen. Besnik si janë ata? Është tuar numri i ndjekës. Besnik madje kemi ndjekës për bashket besnik që duan të na shikojnë gjatë gjithë kohës bashkë. Nëse bëjmë në një askër gjithë kohës kur është dezi, kur do takoheni, kur do udhtoni, është gjithë kohës kjo pyetje. Madje këto kohë që s'kemi lëvizur fare me njëra tjetrën, kanë menduar çfarë kanë ndodhur, a nuk flisni bashk? Realisht jemi në një stad shumë kaloni mua se i them un kur merja Altën thoshte jam në Itali. Bëj Altas bëj Dezi jam në Istanbul për dyqanin, kështu që le të më pyesin mua në fakt. Se ku ndodhet? Po fëmijët, më tregoni pak për raportin. Dezi, një vit më pas, në programin ku ti morë pjesë vajza jote, Elisiana, dhe ajo shumë stil, shumë interesante, e dyta u shpallë, në fakt. Këndë vështrimin tim duhet ishte e para, për nuk ka rëndësi. Si është Elisiana, tani, vazhdojnë ajo tjetë e përfshirë në fushën e modës, po djali, se da ishte përfshirë ke pjesa e blogut. Po, po, më shumë të pjesa e YouTube-it. E YouTube-it, të dy. Madje Elisiana tani ka hapur dhe kanalin e saj në YouTube, duke qenë se kërkonin shumë dhe te programi Style Star ka patur shumë njerëz që e donin, u hapën shumë fanpage dhe kërkonin pa fund. Pastaj bëri një stop deri tani që hapi dhe kanalin e saj në YouTube, duke qenë se është dhe mosha adoleshencës tani. Sigurisht dhe ekspozimi është pak i rrezikshëm, sigurisht. Dhe kur mbaroi programi donte të bënte një stop, tani është futur përsëri, si që thash, ka hapur dhe kanalin e saj në YouTube, është më aktiv edhe në Instagram, i pëlqen shumë moda, dhe gjithmonë e thot, po mendoj se është akoma e vogël, se ka qejf të krijoj diçka bashkë me mua, po e them është akoma e vogël dhe do ja lëm pa kost. Vajza jote është adoleshente? Vajza, po. Të duke madhe shumë.
E po tani këshurri të ndo vajtë atë. Dhe fëmijën të vogël, 2-3 vjeç, është shumë e gjatë, është shumë talentuar dhe në balet. Roy? Roy gjithashtu është shumë qefi. Modeli i firmës MAN. Po, modeli, aty lindi, është shumë qefi. Më shikon, madje thot, mami, po bo video? Po boj, ose nuk po boj, po boj punën. A bëjmë video bashkë, ma bëjmë po. Edhe shumë i përfshirë, ka shumë dëshirë dhe gjithë më thonë që këtë do bëhet një blogger, një youtuber, një aktor, se ka mimika, pra, po. I pëlqeve mendja dhe sikur mos jesh në kamerë, edhe në shtëpi e merve mendje me do e mos. Edhe pse gjithë fëmijët e kanë këtë, po aje e ka e ka, po, naturale, duke, i vjen instinktive dhe është pa, shumë për të më të thjeshtë se të tjera. Po, gozat e tjera të, sepse vërtet në Shqipëri tashmë ka vajza që vishen shumë bukur. Keni raporte të mira, futet dikush në shoqërinë tuaj, domethënë apo ju të dyja e keni shumë të shenjtë këtë pjesën tuaj. Dhe nuk keni mikesha tjera jashtë. Kemi, po thua se me gjitha vajzat kemi që kur organizojmë diçka ndonjë festë që lidhem me blogerët, gjithmonë lidhemi gjitha bashkë, por pak më shumë jam lidhur siç u thash me Aldën, nga gjitha blogerët me Aldën jam lidhur se përveç stilit që kombinojmë shumë të dyja, është dhe karakteri që kemi pak a shumë të njëjtin karakter, jemi familjare të dyja, kemi bizneset tona të dyja, kemi çon. Ne kemi familjare. Përgjithsisht blogerët janë pamartuare me sa duket. Pra jo, i përkushtohen më shumë blogi, blogi dhe nuk kanë. Influencer mund t'i eshi martuar, ere... Jo duhet din Shqipërisi është. Po, nuk ka lidhje. Po, përgjithsisht, tërhiqemi me këto familjarët më shumë se si kur na kuptojnë, kurse për këto goca që nuk e din se incin e familjes, orare, bashkëshorët, halli, koha... Duket si kur ne jemi gjithë kohë duke thotë për këto gjënë, nuk gjykojnë, ju pëlqen dëgjojnë, por është pak problem se e bëjnë vetë diferencën, në kuptojnë që ndihem rahat me dikoj që... Sikur ato ndihem rahat me... Me një vajzë tjetër që nuk është, po, sikur ne që ndihemi rahat me një familjare, po. Është disi ndahet vetë ajo energjia. Po, ç'është vërteta, është një fushë paksa delikate. Pse? Pse? Sepse të zë shoqëri nuk është e besueshme shoqëri. Domethënë të krijosh afrimitet, po. Është pak e vështirë se është një fushë disi nuk e di si quhet si punë gare, edhe pse ne ishim në një emision gare. Është ajo që tha, por ç'është e vërteta është që ka gare, është vërtet. Ka gare, ka gare, domethënë është një fushë që ka gare disi, kush ka bashkëpunime më shumë, unë kam më shumë se ti, unë i kam me jashtë, i kemë brenda. Pra disi ne shqiptarët e vëmë dukje, edhe pse ka vend për të gjitha, se çdo lloj pune dhe çdo lloj fushe ka hapësirë për të gjitha, nuk është se është pastaj kemi edhe gjëra cilësi të ndryshme, nuk është se janë të njëjta gjitha vajza, si në paraqitje, si në tip, si në të folur, dikush ka artikulimi më të mirë, dikush pak ka një pikë tjetër më të fortë. Domethënë nuk është e thënë që ne të gjitha një lloj. Po, dhe të kemi një garë. Nuk mendoj se duhet të kemi një garë, pavarësisht se në ajër krijohet një garë. Po ndonjëherë në të punën tuaj që keni është pak e vështirë. Unë pas emisionit aty kuptova të gjithë, domethënë, gjithë gjën. Skemat. E po, sepse dikush ka inatin dhe nuk afrohet dot, dikush tjetër e mban, do më thënë, janë gjëra që duken, po. Edhe pse nuk më pëlqen, ndoshta tani jam më e pjekur, i kuptoj gjërat akoma më mirë se sa në fillimet e mia, dhe nuk ka asnjë lloj hapësire ose vendi të ketë këto lloj dyshimesh ose sepse fund ditës nuk është se do rrim gjithkohës bashkë, do më thënë, gjithë secili ka një port ose një hapësirë të vetën ku mund të paraqes atë që ka pikë më të fortë, po sikur e kemi ne, kupton? Unë mendoj që këtë profesionin tuaj e ndan vetëm një fije e holl nga realiteti dhe butaforia dhe ka shumë prej atyre që shesin shumë imazh, por në fakt mund të mos jenë dhe aq të mira dhe ka gjithmonë një lloj falsiteti që shoqëron, kështu që duhet të jesh shumë e kujdesshme për të kuptuar kush në të vërtetë është një vajzë e cila ofron stil, ka profesion, ka vërtet këtë imazhin e mirë, pra për t'i dhënë publikut një gjë që ka vlerë se tani mediat sociale janë aksesin e gjithëve dhe është problem shumë i madh se çfarë do të sjellësh nëpërmjet asaj që prezantosh. Që mendoj që ky lloj falsiteti dhe ky lloj imazhi nga ndonjëherë i tepërt është vetëm një fasadë që nuk fshehet brenda vetes, kështu që është e rrallë, prandaj themi misia juaj. Po, ai tregon gjitha dhe është diçka që publiku për shembull përqafon realitetin, pra nuk don diçka fallco. Sado që fasadat i kanë lodhur njerëzit. Po, po, është vërtet. I ka lodhur sepse ka mjaftueshëm Instagrami që mund shkosh aty dhe i ke të kuruar atin perfeksion dhe thua edhe unë vret them vërtet është që mund të jetë kaq bukur foto e gjitha, kur në vërtetë di se si mund të jetë, kupton?
Edhe vet njerëzit tani po përqafojnë gjërat e thjeshta. Sikur një foto aty mbrapa në rrëmuj, ju duket më interesante se sa një foto e kuruar deri në detaje siç kanë thënë njerëzit. Në blogjet tuaja keni shqiptarët apo dhe jashtë? Në çfarë gjuhë bëni? Në shqip apo në anglisht? Jo, në shqip. Pra target është Shqipëria. Po, edhe sikur të ishim jashtë, besoj shqip do të bëj. Grup mosha është më së shumti? 25-35. Po. Kjo është ajo. Sa kamera edhe në YouTube të mosh është 25. YouTube i tregon gjithë. Po, po, aty Instagrami tregon, po si YouTube nuk i tregon. Analytics, pra që shikoni. Po, moshën, sa janë të përfshirë, meshkuja apo femra, po ne kemi, po, patjetër. Target group shumë të mirë, mendoj. Shumë të mirë. Janë shumë mirë vajza, më bëhet shumë qefi që misin e keni, punët i keni nisur me seriozitet, fëmijët gjithashtu. I det i keni, kështu që të vendosë gjërat të bëni. Faleminderit që ishit me ne sot, ishte drejtësi që kishim këtu.